Të lumshin doçka të spirom. Të lumshin doçka. Ja ta pim, se kom. Ta pim, ta pim kështu më një herë. Po po di si bëra. Mi ha shikoj kështu gjys gjys. Vetëm pesh. Unë bleva një kafe dhe derdha këtu dhe e bëra kaç. Kaç doja unë? Kaç, ha? Do ta shikosh këtë. Patin. Këtë i parë. Ha mos thot. Shikoj patin aty. Ça thot, ha? Ti do marrë shumë lek. Edhe do kesh një shtëpi shumë të do bësh një shtëpi shumë të bukur. Inshallah Zoti do spiro fjala tënde në vesh të Perëndis. Se sezonin para e kemi, rrugët para e kemi edhe pse jo. Dhe ti do gjesh një grua si e bëqar.